emision mundësohet nga ISP Broadcast. Mirëmbrëma ku do që na ndiqni. Përshëndetje këtu nga televizioni Arbëria. Nga mëngjesi në darkë, gjithë dita se përfundon me lajme as pak optimiste, as pak inkurajuese për një Kosovë politike që sot e 2 vite është ndruar në rezervat të krizës, në një galaktik ose univers që i madh i vogël, kush më shumë më pak, nisë mbaron ditën tu prodhu lajme as pak inkurajuese, as pak premtuese se si të qel dita e nesërme. Politikisht Kosova ndodhet në krizë, nuk paraqet më lajm ky, gati se kriza është normalizuar ashtu siç janë normalizuar veprimet sistematike të këtij pushteti në detyrë, duke refuzuar kësaj here, që është paradoksi i llojit vet, konstituimin e kuvendit nën justifikimin që po presin një pakt me LDK-n për të dhënë vendit institucionet të qëndrueshme stabile. Kam ftuar profesorin e Universitetit Prishtinës, ish deputetin Ardian Kastrati. Kastrati, faleminderit për kohën. Faleminderit për ftesën, kënaqësi si gjithmonë. Nuk ka as sa takime, ka një protestë që po vjen opozita PDK e LDK, pa PDK e Alianca pa LDK-n, duke e quajtur zotin Kurti si uzurpator, si shkelës partinë e tij të kushtetutës, si rënues të kushtetutës, dhe ishin edhe sot para hyrjes së qeverisë. Si e cilësoni performancën e kësaj lloj proteste të PDK-s dhe të Aliancës? Është lajm i mirë, mbasi shumë i vonuar, është diçka që strategjikisht është dashur të bëj vite më parë. Dhe është kjo që unë kam kërkuar kur kam qenë në PDK në atë kohë, që do të dinamizohet veprimi dhe operimi opozitor në raport me Albin Kurtin. Sepse me Albin Kurtin, me këtë, jo vetëm politikan, po njeri diabolik, çdo minutë është humbje kohë, selere më 1 ditë, 30 ditë, 365 ditë, e 4-5 vite që i ka humbë këtë opozita, duke u mundu me bëj një farë opozite administrative, procedurale, përmes dërgimit ligjën kushtetuese, gjë që është këtë okej, por kjo paralelisht është dashur të shoqërohej me aksione politike. Sikur ky është në rregull, a mjafton ky? Jo, veç ka filluar me bë monotone, do të thot pa efekt, sepse këta po dalin para hyrjes, ai po noton në bazen, atje normalisht sheva po ku ishte, dhe para se kjo lloj mbyllje para qeverisë e këtyre deputetëve të duket si sfilat mode, ishte dashur që tashmë ja nis me i ftu qytetarët, 1.000, 2.000, 5.000, 10.000, sa më shumë aq më mirë në shesh, me e protestu për shpëtimin e këtij shteti, për shpëtimin e minimumit të dinjitetit të qytetarët Kosovës. Juve personalisht po a mushim menën që mirëfilli po gajlohen për rënimin e rendit kushtetues? Kush Ata deputet që po protestojnë para qeverisë po. Zoti Enver Hoxha është ministri jashtëm me quajtje edhe uzurpator, siç e quajnë edhe deputet tjerë të kësaj partie, të Aleancës, si zoti Xhini kështu. Shikoj, nuk e di brenda tyre se sa gajlohen përderisa dalin aty, po si imazh është okej, se domthonë e kanë marrë një hap më përpara. Dua ta përsëris starit e kësaj, duhet me përsëritë 1 milion herë në çdo intervistë. Këto aksione politike është dashur me u ndërmarr para shumë vitesh, në mandatin e dytë, pra në 2021-2024 të Kurtit, jemi vonu. Ato kanë qenë vitet ku ky ka shndruar opozitën në një opozitë monotone, në një opozitë bajate, të pashpresë, ja ka mbytur shpresën e elektoratit të opozitës, më mirë tash se sa vonë, por jemi para hapit të fundit të rënimit të këtij shtetit si projekcion i Albin Kurtit dhe sponsorëve të tij nga Rusia dhe Serbia. Kështu që po, duhet me dalë para qeverisë, po nuk mjafton. Nuk mjafton aty 5-6 minuta, 1 orë dhe pastaj me shku me pi kafen, duket pak si formale, duket pak si haq që të hekim qafësh, sa për sy e faqe, sa për me dërgu një sinjal të publike që janë erdhën këtu, duhet ballafaqim, më të drejt për drejt. Jo fizik, por ballafaqim. Kur ju kishit kërkuar ballafaqim dhe opozitarizëm dinamik në Kuvend të Kosovës si deputet,
keni thënë figurativisht, po thënë këtë studio, po e parafrazoj kështu, gati se ishit leqitur nga leadershipi asa kohë i PDK-s. Me shqetësimin që ata kishin për mënyrën se si ju po bënit opozit në raport me Kurthin. Saktë është ky përshkrimi juaj. Do thotë kur unë kam kërku këtë lloj ballafaqimi, jo fizikisht me orre, burri botës, po themën ato, jo me u ngasmu, por aksionit nga më të ndryshmet. Në kupton ky ta ka gjumë Molotov qeverinë, domethënë me gjumë Molotov, po është me protestu gati çdo ditë, ku është e rinia demokratike, ku janë ata të rritë me xhipa, çka kërkojnë ata në parti. Unë kërkoja dinamizim, kërkoja aksion politik më të madh dhe leadershipi ky i bën vivantit i krimit, pra Memli, Abelardi, Orani këta, Rajshin thoshin mos ti kastrat, mos bën kështu, këso lloj opozite kundër Kurtit, sepse po na thonë konsulentët tonë ndërkombëtar, Rajshi, që sa herë ju po agresoni kështu ndaj Kurtit, po mobilizohet elektorati i Kurtit dhe Kurti po rritet. Jo më këta kishin ngalen e dosjet veta, ku diun që kanë pas ta ngalet vetat, edhe dëshimenet pozicione komode, mos me bë opozit, me çu do ligj ato në gjykatë kushtetuese, sa përsye faqe, po që ku solli kjo lloj opozit bëre procedurale administrative. I solli mbuz gremines, pra LDK-ja është në prag shkatrimit, por LDK-ja çatu dikun, kupton, i vetmi që ka bë opozicion çu duhet është Ramush Haradinaj. I vetmi, por që fushia elektorale tash pak a shumë e limiton. Edhe në ditën kur flasim sot, prap nuk u me das nga PDK-ja, LDK-ja heq, po varet se çfarë drejtimi do të jep opozitës vetëm Ramush Haradinaj dhe asnjë tjetër. Dhe unë kur flesja për këtë lloj opozit bërje para disa viteve, po saktë ashtu siç thatë ju, u leqita, nga Memli që është kryetar, nga Orani, nën kryetar, nga këta Abelardat, shefat grupeve të tjera, u izolova, më izoluan edhe nëpër media, më izoluan paraqitjet e mia mirralluan në kuvend Kosovës e tjera, sepse thoshim, jo nuk bën kësë lloj opozite, se është agresive, ne si jemi si vetëvendosja. Po ja ku të ka pru vetëvendosja sot. Për që shkatru është se kam galën, si individ, si parti në fundit si jemi të rëndësishëm, po shkatru shteti. Jemi po shtet qesharak në sy të botës, pa institucione, në kohën kur vlen bota që nga Ukraina deri atje në Iran. Kastrati, është një këngë rapsodike e njohur me një titull interesant. Çka i tha Dema Kadris, në rastin konkret çka i tha Albini Lumirit apo Anas Jeltas. Procesi është jo transparent, jo duke bisedu për zgjedhjen e një presidenti me tema të një konkursi sikur ai të ishte vend pune ta zëm asistenti fotokopjes që u pa të banalizu niko. A shini vullnet me filli që ky proces të përmbyllet me marrëveshje midis LDK-s së Abdigjikut dhe vetëvendosjes së Kurtit? Lumir Abdigjiku është politikan pa kurrizor. Dhe me u përgjigj në pyetjen tuaj që figurativisht e filluat me atë këngën që thatë ju çka i tha Dema Kadris, unë ma merr mendja se çka i ka thonë Dema Kadris këtë rast, po Albini Lumiri dhe Lumiri Albinit. Është ai refreni i dytë i këngës i cili shpjegon se çka i ka thonë kujt, po nuk po e them natyrisht që ju. Pra është politikan i pakurriz, i cili para një kohë nuk e pranonte ofertën e Kurtit, ato zgjedhjet e kaluara se na kanë bërë shumë zgjedhje. Pastaj shkon në negociata, e merr Vjosa Osmanin, e cila 4 vite hesht dhe bëhet, siç e quajnë këta notere e Kurtit, në fushat zgjedhore thotë Kurti na ka prish 4 vite me SBA-n, ku ishte ti më që nuk reagova, kur se kjo e bënte me shpresën që po fitojnë shumë vota, kur nuk fituan vota, tash tha jo, kjo është prapë i keq, pas kur tha i keq, mas rezultate 15% sa i mori LDK-ja, patën këtë farë krize aty të brendshme, prapë pastaj shkuan në takim dhe i përkëllin Albin Kurtit. Pra, këtë çështja e takimit LDK Kurti ka qenë jo LDK Kurti. Po çështja ka qenë si me rahatu Vjosën dhe Lumirin në pozicione shtetërore me çmimin e shkatrimit të një partie e cila ka një traditë të gjatë politike dhe institucionale si LDK-ja. Prandaj kjo është i pakurriz. Unë mendoj që kjo është gjithë kriza që kanë kryetar të tjerë, sa Zbedria është shumë i fortë në kuptimin e karakterit politik dhe personalitetit, po ky domethënë është kryetari më çesharak Lumiri sepse me 70 vota ishte diferenca në kuvendin LDK-s. E para e dyta, unë mendoj që ky nuk e ka shumicën e përkrahjes elektoratit LDK-s. Pra, çka po i thotë Lumiri Albinit është shumë e qartë. Më bëj një vend, do bëj vo në institucionet e Republikës me çmimin e shkatrimit të LDK-s. Unë ta garantoj çmimin e shkatrimit të LDK-s përmes kuvendit ishte hapi i parë i këtij procesi. Ndërsa çfarë po bën Kurti këtij mikut të vet,
Lumiri, do thotë është me bua e gare, sikur e puna e Demës dhe Kadrisë që përmendit ti, ja hub dinjitetin këtë komplet. Pra, Grupi në LDK që kërkoi votbesim e shkarkim të Abdi Gjikut, sipas jush po del që ka të drejtë, se me vetëvendosjen nuk ka marrëveshje ose ka marrëveshje nën kushtet e vetëvendosjes për ta marginalizuar LDK-n deri në përmasa saqë tupë dhe kuptimi atyre të shkronjave nga periudha historike. Absolutisht po. Nëse domethënë pak dëshiron të ruaj nga identiteti soi historik i president Rugova e të tjerët bashkëpunëtorë që ka pas ai, atëherë duhet pa Lumirin, pa Vjosin. Do të thotë janë njerëz që kanë një ego të sëmur për pushtet, sidomos Vjosa, e kupton, e cila është e pangopër në këtë drejtim dhe ja çfarë shkeli dinjiteti i bori LDK-s. Po tani dikush do të më pyesë se e cila do të ishte sjellja, si thuash, më korrekte ndaj elektoratit LDK-s dhe në raport me interesat shtetërore e leadershipit të LDK-s. Shumë e thjeshtë ka qenë. Do thotë Lumir Abdi Gjiku, ky pakurizor politik, ishte dashur me dalë me blloku qeverinë sikur dhe PDK Aleanca, sadërçi edhe ato ndoshta po duket si formalisht po bëhet vetë si simbolik, dhe njëkohësisht ishte dashur me u mbyll me një dhomë në një tërëz politike opozitare me PDK-n, AK-n dhe ato jashtë parlamentare nisma të tjera që kanë, që mos të harroj dikën, edhe me diskutu emrin e presidentit konsensual. Dhe me ja dërgu Albin Kurti, me thonë ne si parti parlamentare, opozitare dhe jashtë parlamentare e dërgojmë këtë emrin dhe jashtë emrin nuk diskutojmë asgjë, se ka emra konsensual të mjaftueshëm. Pse po them kështu? Është taktikë politike ndoshta kjo, por kishte më qenë më fair, më korrekte se sa më shku aty me ju lëpi Albin Kurtit në takim si shkon Lumiri bashkë me Vjosin. Sepse ti je i bindur në red, nuk po do pushtet se paku në publik Abdi Gjiku tha se unë heqi dorë nga çdo përpjekje për bashkënda tortën e pushtetit dhe votojmë një president konsensual. Jemi te emrat jo ende, edhe pse përflitin disa prej tyre, por do thotë, shiko, unë po t'jap vetëm 3 ministri. Ishte negociata e parë. po me 18 parlamentare. me 18 sa deputet, sa janë deputet këta, a kupton? Edhe kryeparlamentare. Tash unë po heki pikë këtyre dorë, ama unë po vazhdoj negociat për presidentin konsensual. Po kjo është, më është hajgare, kjo është jo serioze. Nuk po din ç'po bëjnë thu. Jo, këta po din, po mirë çfarë po bëjnë, ta po dojnë me shkatrur LDK-n, edhe me u sistemu me Albin Kurti, mja po 80 vota Albin Kurtit. A kupton? Pa nevojë, Lumir Abdi Gjiku dhe Vjosa Osmani po dojnë mja bo 80 vota Albin Kurtit për një mandat 4 vjeçor me shkatru këtë shtet. Cili dallimi i Abdi Gjikut ta zë me Donika Gërvallë, ministra aktuale detyre drejtësisë? Në racën politike dhe mënyrën e të operimit politik, Gërvalla, Lumiri, Vjosa, Albini janë këtë njësoj për mu. Por të rikthejmë aty ku isha duke e zbërthyat çështjen e rolit opozitor të LDK-s. Do thotë ishte dashur me qenë në një tryez me PDK-n, me PDK-n, AK-n, nismën jashtë parlamentar kushdo që është, me ardhmen e emrin presidencial konsensual, e më thon Albin Kurti, ja këtë kemi dhe urdhna. Edhe tash Albin Kurti jam i bindur që çdo emën, atë mjazharin, më që me propozu, e merrin gjallë, Albin Kurti është i sigurt që do me refuzu, sepse Albin Kurti don president si në zhvetin Spahiu për shembull. A më kupton? Një president që e kontrollon, një president i cili jep ato deklaratat çfarë ka patje në Serbi. Dhe ky do ta refuzonte dhe ne do shkonim në zgjedhje prap, dhe unë mendoj që zgjedhjet janë zgjedhja më e mirë kësaj radhe prap. Megjithëse ne jemi lodhur si qytetar. Pse? Sepse këto zgjedhje në asgjë tjetër me një mobilizim të jashtëzakonshëm të opozitës, që mungon, sepse se kemi LDK-n, do t'ja pamundësoni Albin Kurtit sundimin, sepse ky popull nuk e ka votuar me sundu, por ka votuar me qeverisë. E ky po don me sundu. Po ky po luan lojë me shkak. A janë të bindur njerëz që po do me sundu, duke marrë parasysh nëse mund ta them këto indolencë, këtë pasivitet të opozitës, ose në mënyrën se si po operon kjo opozitë, shkon Lumiri ta zën në orvatje me Kurtin, me idenë që vendit t'i japin stabilitet, institucione që ndryshme tjera, dhe nëse shkojmë në zgjedhje dhe nuk ndodh gjithë procesi, e shohim PDK-n, e shohim aleancën. Me këtë orvatje, a shini që këta kanë aktualisht kauz, se tregim politik Kastrati? Jo, kur në jetë
këta s'kan kauz, po kjo po ja zbe opozitës. Ujku është një proverb popullor dën mjegull. Kush është në rolin e ujkut këtu? Kush po përpiqet me heq këtë perde të paqartësisë, nëse më ta them ashtu, në mënyrë që njerëzit ta kenë të qartë kush për çka qëndron politikisht. Po mjegullin aty dihet po shpërndan Albin Kurti, sepse ai po do me reduktu këtë narracionin politik në fajsi. Kush ka faj që po shkojnë prapë zgjedhje, pra janë këta opozita. Këta po mundohen me paqartësinë, opozita me që bllokimin para qeverisë e tjera, po handikepi i madh është tregimi, mënyra se si tregohet, edhe mas pjesëmarrja e LDK-s në opozitë bërje, por duke bërë argatin në Albin Kurtit. Pra, kjo kishte me qenë loja më e mirë. Domethënë, jo më bë të vota Albin Kurti dhe më shkuti aty që thot populli me vo, pastaj leadershipi i LDK-s në kuvend. Por thjesht më thonë, ja, ne si opozitë jemi taku që një javë dit me një lokacion që atje ku do edhe ja ku është emri i presidentit. Siç e thash, po e përsëris, atë jashtërin me ringjall nuk ta bën më Albin Kurti, sepse Albin Kurti don edhe presidencën me kap, të gjitha e ka të kapuna, tash pason sistemi gjyqësor dhe ja ku jemi në një diktaturë. Prandaj nëse rrethona si këto më mira do ishte me shku në zgjedhje, me mobilizu edhe me ja pamundsu këtij me i kap të gjitha institucionet me shndru Kosovën në diktaturë dhe me bo shtet çesharakësi që jemi bo në sytë e botës ndërkombëtare. Pra jemi totalisht të izoluar diplomatikisht, strategjikisht nuk jemi kërkon hiç në marrëdhënie ndërkombëtare, pra jemi një periferi e izoluar, avancon Serbia në raporte me shokane tjera, ekonomia për tokë, do thotë çdo ditë siç e thonë hyrët e misionit njerëz qohen të deprimum, a kanë të holla me pagu rrymën, djem ka rryma 7 euro në pikë të verës, a kupton, do thotë ka me amojt ky popull dhe në këtë situatë ky del lahet atje e noton mbajt Malisheve sa ku ishte me një peshin, thotë që Kosova po ec, siç ka thonë një nga zyrtarët e tij, si në tepsi vaj punët. Po, a ka faj këtu LDK-ja? Jo, ka faj Lumir Pakurrizori edhe Jos Asmani, po 100%. Ka faj 100%. Po kur e pa Vjosën e takim me Kurtin, çfarë po mendoja në atë moment? Ka qenë takim vetëm 2 orë diçka po duket, ka zgjat. Disa javë më parë. Po, disa më parë. I tha që kemi portu njerëz me background të rrezikshëm. Në 3 natës për shkak zhvillimeve është detyruar të thrasë Washingtonin atje, mbi veriun, mbi bisedime sekrete, mbi shumë akuza tjera dhe s'është serioze pastaj. Dialogu natyrisht është alternativa vetme, por arrin të çojë mesazhin që njerëz të besojnë në vullnetin e saj të zotit Abdigjiku, që e ka një mend një vullnet politik për marrëveshje politike, për i dhënë vendit stabilitet, apo gjithë Horvatja bëhet në kuadrin e atij rezervati për akomodim personal. Absolutisht kjo e dyta, akomodimi personal e këtë negociata që është bë në mes Lumirit, Vjosës dhe Albin Kurtit ka qenë se si me akomodu pushtetin për Vjosën e për Lumirin me çmimin e shkatërimit përfundimtar të LDK-s. Këtu nuk ka kur farë dyshimi. Pra kemi të bëjmë me një person të pangopur politikisht siç është Vjosa Osmani, po dhe financiarisht, sepse është një milionere, dhe me një pakurrizor si Lumir Abdigjiku, që të dy bashkë e shpërdorin brutalisht identitetin historik të LDK-s duke u thirrë në prezidencën historike të Ibrahim Rogovës. Ky është rezultati. Dhe tash, kur ti e hek një pjesë një copës shumë të rëndësishme të opozitës, sepse këta po sillen thotë i kanë fitu 40% vota, këta duhet me ditë që veç 15% vendin e tretë janë, e kupton? Dhe këta domethënë sillen me atë lloj arrogancë. Dhe hipokrizia është kjo. Pra, 3 ministri, kryeparlamentarin heki dorë tash nga këto, po vazhdoi m'ia bë argatin Albin Kurti, m'ia bë 80 vota për presidentin. Jo, presidentin do është ti me u dakordu me PDK-n, AK-n dhe ato tjera jashtë parlamentare, nismen e të tjera, m'ja dërgu si propozim, ky është propozimi i opozitës. Nëse qëllimi një mend është që Kosovës t'i jepen institucione të forta qëndrueshme, kjo do i bërë. Apo paragjykon megjithatë për rezultatin e këtij procesi Kurti Abdigjiku? Jo, s'po paragjykoj, sepse po na ka tregu përvoja që kemi pas më herët Albin Kurtit. Do thotë çdo proces i tij negociues ka qenë një mallverzim në vete.
Ka qenë manipulim me opozitën. Kupton, kur thot Albin Kurti mik dihet që janë tetorët pas thi kam rapa shpinës. Po do të më kuptu, po nuk është naev lëmiri, po ja kona pushtetin. 9-18 vjeç apo jo? Jo, s'jon, po sillen si tillë. Jo, ndërsa nuk është punë naivitetit e Lumir Pakurizori edhe te Vjosa. Është çështja që ja kona pushtetin. Thash me shkatrimin me çmimin e shkatrimit të LDK-s. Tash veprimi opozitor Knena kanë filluar më pak si sfilat aty para qeverisë, duhet më agresu. Po shoqës po ta mushin mendjen. Jo, po s'ma mushin mendjen, po aksioni nuk mjafton, është i zbet. Do të më nxjish sheshi për shtatorit. Kush po ta mush për ty mendjen më shumë që ka mirëfilli gatishmërinë për aksion politik? Enver Hoxhaj, veç Ramush Haradinaj. Lora Çitaku, Ja, Uran Ismail. Çfarë, Urani s'është kur. Veç Ramush Haradinaj. Po megjithatë nuk duhet ty tash në emër se është moment i rëndësishëm për opozitën dhe besoj që ata sa më të unifikum, sa më shumë aksione, sa më shumë dinamik, kjo është më mirë për vendin. Po duhet mi thit qytetar në shesh tash për shtatorit. Shiko, ne kemi me hy Pyetje tash për zotin Thaçi nëse më lejon. Po, jo, para se marrë që nëse më lejon. Ne tash kemi me hy, dëgjon, edhe në detaj i rëndësishëm. Sepse përmend Truezën. Po. Ne do të hyjmë në një situatë të jashtëzakonshme krizën në këto 2-3 javë të ardhshme. U mendoj në pikën më të rrezikshme për themelet e këtij shteti. Por tani në këto 2-3 javë të ardhshme do të përcaktohet qartë drejtimi i këtij shteti, o shkon drejt një shkatrimi përfundimtar për shkak të Albin Kurtit që ka sjellë në këtë pikë, edhe për shkak që një pjesë e opozitës nuk ka marrë përgjegjësi në kohën e duhur me veprimet e duhura, o ky vend merr drejtimin e duhur dhe janë 2 data me rëndësi. Është 4 shtatori dhe është 16 shtatori. Tash, në ato negociatat për president konsensual, Lumir Abdixhiku, jo vetëm që është dashur me u taku me opozitën, me propozu një emër, me thonë ky është emri ynë, po përsëris disa emri konsensual i opozitës, po është dashur me negociu ato 6 pikat e aleancës që janë fantastike sepse kanë të bëjnë me interesin strategjik të Kosovës. Pra, jo vetëm presidenti konsensual, gjithsesi ti Albin Kurti që dosh me pranu, s'është i të gjithëve, po dosh me garantu edhe mos me prek sistemin gjyqësor, dosh me garantu që s'kime ndërhy në pavarësinë e agjencioneve, institucione të ndryshme të shtetit, dosh me na bot qartë çka kemi bën me dialogun me Serbinë, sepse nga epilogu i atij dialogu po varet edhe zhvillimi i marrëdhënieve tona diplomatike me SBA-n, me partnerët tonë dhe investimet të huaja antarëve nëse kanë marrë ndonjëherë. Dhe pastaj data e dytë është e rëndësishme pas këtij 4 shtatori, sepse me 4 shtator po shihet që ne po shkojmë drejt një gjendje të jashtëzakonshme. Edhe mendoj që Albin Kurti mund ta shpallë ndoshta, sepse shiko, nuk ka institucione përmbi dikun nga 30 e disa agjencione shtetërore që jeni ta shpallë gjendën e jashtëzakonshme. Po aty veç kjo i ka mbet, edhe me marr shkopin dorë dhe me dalë me rreth njerëzit në rrugë. Albin Kurtit, sepse pi 4 shtatorit s'ke president, s'ke qeveri, s'ke kryeministër, s'ke ministra, s'ke kuvend, përmbi 30 të kusuar agjencione të pavarura të shtetit janë me ushtrues detyre, do të thotë shteti është në kolaps total, paralizë. Nesër me u bë zot Runa një luftë, s'ka kush i komandon trupat, komandant suprem s'ka president. Nesër më anku dikush s'ka gjykat, s'ka, do të thotë është kolaps total, është gjendje e jashtëzakonshme, dhe unë mendoj që Albin Kurti këto po bën qëllimisht me zbeh 16 shtatorin. Sepse me 16 shtatorin e gjithë presim nga gjykim lirues për liderët tonë të USHK-s dhe momentin kur ata kthehen në Kosovë, pavarësisht ta kyçen të nesërme në politikë apo pas 2 viteve, se kësaj nuk e dihet, veç hija Shimthoqit me shkel tokën në Kosovës e dridh Albin Kurtin dhe i jep një momentum tjetër politik Kosovës, me çka unë shpresoj që ridrejtohet, rikanalizohet energjia jonë drejt shpresës se ky vend mund të kthehet në normalitet, sepse këtë vend me qeverisjen e Kurtit e ka mbyt pasiguria dhe pa parashikueshmëria. A ç'është e rëndësishme kjo datë 16 shtatori për Kosovën e nesërme politike, Kastrati thu? Shumë është e rëndësishme. Është jashtëzakonisht e rëndësishme për 2 arsye të mëdha. E para që zot Ruan apo të dënohen këta, Serbia ka të gatshme lëndët në përgjigje ndërkombëtare, ka të gatshme ofanzivat e saj diplomatike. Ja, e shihni, ndërmarrja kriminale ka shpall këtë shtet, ju kemi thënë ne. Dhe kjo është një pasojë që ne ja bartim brezave e gjënata tashme dhe kjo zot Ruana nuk guxon me ndodh fare. Sepse ata s'kan fajna dim gjithë ato, ka qenë proces i montum, puro i montum politik. Dhe e dyta është me rëndësi që ato që thash më herët, pra i dridhen themelet
një shkatruesit shtetit si Albin Kurti dhe fillon me u po një farë shpresë në hapësirë, pa dashur me i bë ata hynorën, Veç prezenca Thaçit këtu. Prezenca e Hashim Thaçit Krijon momentum inkurajimi, shpresë për një të mësu. Absolutisht, po e krijon një momentum inkurajimi se vendi mund të rikthehet në binarët normal, edhe pse ka me udhësh të vite të tona. Këto pasojat e qeverisjes Albin Kurti, këto pasojat e gjuhës së tij konfliktuoze me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pasojat e refuzimit të gazit amerikan, pasojat e gjuhës helmuse që ka përçar këtë popull, izolimi me Shqipërinë, me ata në Maqedoni, shqiptarët e Maqedoni e tjera nuk rikuperohen brenda natës. Po ju Hashim me telekomand, po. Jo me telekomand, ju Hashim Thaçi, po këto edhe hynor me qenë, këto pasoja ka me na zgjat vite. Një gjenerat e hëngar Albin Kurti. Djem të mit tash nëse i kanë 15-18, deri në 28-30, këtu nuk ka me pas, ka me vazhdu që këlloj pasigurie, pa parashikueshmërie. Nuk të rikthehen ty investitorët e huaj menjëherë, a më të në Kosovë, kur ti ke pas sanksione. Nuk të rikthehen investitorët e huaj menjëherë në Kosovë, kur ti ke pas kësi skena të blokada institucionale 2 vite. Kur një investitori huaj nuk ka ku të roket në derë nëse ka ndonjë problem për me zgjidh në Kosovë. Prandaj e pa investitorët huaj nuk mund me jetu veç me parat e diasporës sa tjeta. Pra, sido që tjetë, momentumi i parë, po aspektin historik është betejë e fundit për USHK-n që bën Hashim Thaçi me Kadriun dhe me të tjerët atje, dhe e dyta, po me përzon Albin Kurtin për pushtetit sa ma parë, sepse e ka sjellë shoqërinë në nivel deprimues të paparë. Kastrati nga Haga, ish presidenti Thaçi, pati një intervistë, dha një intervistë për radio televizionin Dugaqini. Nga atje, midis tjerash, në frymën e aktualitet politik, zoti Thaçi u drejtua të gjithëve. Bëni tryezën politikës së bashku, nga aty gjeni kompromisin. Tavolina është vendi ku ju duhet të diskutoni për një Kosovë politike që ka ambicje për NATO, për të bërë antar i NATO, ka ambicje për të bërë antar i Bashkimit Evropian, ambicje serioze, ka ambicje për të krijuar klim premtuese qeverisë në Kosovë e të tjera. Si e cilësoni këtë paraqitet që pat zoti Thaçi në këtë intervistë të fundit, nëse mund ta them para verdiktit të 16 shtatorit? Redi ishte shumë emocionuese. Në kuptimin që thash ai njeri me bashkëpunëtorët e vet atje, Kadriun, Regjën, Basin Jakub dhe të tjerët, e kanë bërë betejën e fundit për USHK në raport me Serbinë. Dhe kanë pasur të vështirë me u ballafaqu me dosje të cilat janë prodhu nga UDBA e Beogradit në bashkëpunim me disa bashkëpunëtorë shqiptarë të në Kosovë dhe me disa njësi, fatkeqësisht njësi po quhet të disa shtete të Unionit Evropian që kanë përkrahur këtë trajektore të Serbisë dhe të Rusisë në raport me Kosovën. Prandaj është gjigant. Hashim Thaçi është gjigant sepse nuk ju frigohet kur betejë të mëdha, edhe në raport me disa pjesë si stazh të bashkisë ndërkombëtare, edhe dosjet e përgatita në Beograd, në Rusi, edhe në Moskë, edhe në Beograd. Po ishte një refleksion e një burshtetësi, një refleksion e një morali të lartë, një personaliteti që historia pak edhe rrallë i prodhon, e prandaj ne kemi qenë me fat shumë që 99, 2008 kemi pas njerëz si Hashimi, njerëz si Ramushi, se po të kishim këta që kemi sot, imagjinati në 99 edhe në 2008 ta kishte pas Demal Bashën, Fitore Pacolin, Danika Gërvallën, Xhelal Sveçlen, pe ke pas, kanë dezertu, a kupton. Imagjinati kishte pas këto Adriana Matosha, të këtu e Dona Lalosha, të kupton e Arbërisha, Kryziu të qendu se u bë cerka aty ku vjen. Imagjinati kishin pas ta 99 dhe në 2008. Dhe vetëm një fjali e intervistës së presidentit Thaçi bro me shpjegoj këtë punë. Apo doni traktora, apo doni pavarësi. Kaq e thjesht, simbolika. Jep traktora sepse Bashkia Ndërkombëtare kërkon kësillë menaxhimit të brendshëm për me pas një imazh të mirë ndërkombëtare me përfitu sa më shumë njohje. Dhe ju dini sa njohjet kanë ardhur në kohën e Hashim Thaçit dhe sa njohjet apo më mirë më thonë që njohjet kanë ardhur në kohën e Albin Kurtit. Sot jemi në pikën zero më të keqe të marrëdhënieve tona me SBA-n, kurse kemi zero investime, edhe ata kompani të mëdha të jashtëzakonshme që investojnë në Kosovë shifeni siç ka i bojnë me vitën atje me të tjerët, e që në fakt këtë lloj virusi
të përzerës e investitorëve të se të prodhojnë vendet punës për këta qytetarë, si duket Albin Kurti e ka shpërndo këtë virus edhe nga Tirana, sepse po e shohim se çka po bëjnë ata me rastin e Pacollit. Do thotë çka po bën Shqipëria me rastin e Pacollit, një njeri i cili ka investuar me miliona në një projekt kapital më të madh publiko-privat në rajon, është marrë, është turp. Domethënë e para kjo tregon për pasigurinë juridike të madhe, që nga shkolla e parë deri te apeli, deri te gjykata e lartë, hajgare kanë bërë me vendimet e tyre, madje vetë gjyqtarët janë çudit atje. E dyta në aspektin moral që ky njeri Bexhet Pacolli e njeh bota. E një bota dhe tash imagjinoni investitorët e huaj italian, gjerman, zvicran, kur të shohin rastin e Pacollit që këtë hipotekën e tij e ka shti me ndërtu në bankë, me ndërtu që atë aeroport të Vlorës, që është një bukurie rrallë arkitekturës, imagjino tash çfarë përzomje i bën atje, po themi Dirama në këtë rast, sepse aty Edi është kryesori dhe nuk ka domethënë alternativë tjetër përveç se me shku në një arbitrazh ndërkombëtar. Shembulli që dhojnë dy shoqëritë tona, Kosovë dhe Shqipëri, për me përzon investitor të cilët megjithatë hallalli kuf se kur nuk janë dorëzu. Si Pacolli Anena, si Vita, si Marke Devollit Knena, nuk janë dorëzu kur, pa imagjinoni sa njerën e kanë punësu këta. Pa imagjinoni se përveç këtij dimensioni për shembull te Pacolli po i hyni se sa xhere keni atë aspektin filantropik të ndihmave që ju ka jap njerëzve. Pro ne jemi çupesh, të dy shoqënisë të kënej, edhe ne kufiet jemi çupesh, politikisht po se po, autogolla, bllokat institucione, prishet marrëdhënie me SBA dhe njëkohësisht përzerje të investitorëve dhe njerëzve që prodhojnë vende punës. Rasti, simbol i ilustrimit kësaj çfarë po them është rasti eklatant me aeroportin e Vlorës. Pastrati, ju thatë që janë 3 javë të ardhshme që përfaqësojnë edhe një kërcënim sigurie. Po. Dhe duke marrë parasysh polarizimin që ka arritur majat, ka arritur çdo kufi sipas vetë atyre që janë viktima të kësaj gjuhe, ka arritur ka le çdo tavan të padurueshmërisë tash tutje. Pa në kuvend Kosovës kena të përplasjes, thirrje për përshkatim të Ramush Haradinaj në kuvendin që ka shpallë pavarësinë. Goditje ndaj Sala Jasharit, një deputete në moshë të re, që është përfaqësuese e pasaj familje emblematike të Prekazit, me akuzën se ajo nuk meriton ta thith ajrin e Kosovës. Se i keni parë gjithë ato skena në kuvend? Shiko, në ndritën e kësaj klime të polarizimit dhe rrezikut ka po shkon shoqëria tutje po them. Po. Ibrahim Rugova dhe Hashim Thoqi e kanë ditë se çka ka brenda këtij populli. A kupton? Po kanë qenë strateg të jashtëzakonshëm, sepse Ibrahim Rugova nuk i ka shpalu fort shtofin, a kupton? As Hashim Thoqi. Ato partneritet me SBA-n jemi me perëndimin e tjera. Mirë po, kur çka ka bëu Albin Kurti? Albin Kurti e ka zbulu shtofin, e ka hek bezin, sofra bezin, dhe i ka thënë botës jashtë shikoni, apo shek këtu kemi plotu të basha. Aty se me mia kanë qenë antar të udhbës, dhe ata kanë nipa stërnipa. Dhe çiftat e tyre u futën në kuvenda ditë dhe i thanë nuk e meriton asarin e Kosovës me thith një familje emblematike si kjo e Sala Jasharit. Unë bëra një video për këtë punë dhe tregova se çfarë simbolika kanë bërë në Kroaci në atë kohë. A kupton? Ja kanë dërgu kanoçet, që i thonë Tulimenkat, çist hrvatski zrak kroatisht. Kjo është ajri pas të kroat. Ti këto se meriton se s'ke qenë luftë. Po dallimi është që atje 99% kanë qenë luftë, kështu që pak kanoç janë shpërndo, e këtu është e kundërta. Edhe thirrja tjetër për shkatim të një edhe thirrja tjetër MNZ të luftës, e ikonës nëse më ta them edhe të lirisë patjetër. Po, domethënë për mua është ju e keni pas si e kanë përshkruar në aspektet simbolike Ramushin në Hag, si Rambo, domethënë si Rambo si diplomat të ndërkombëtar të kategorive të jashtëzakonshme. Nuk kemi çfarë flasim ne për luftën e Ramushit, një ndër kryekomandantë kryesor të luftës shqiptare, por një ndër politikanët e vendimeve të mëdha në Kosovë, të ushtrisë, të pavarësimit energjetik, të taksës 1% e tjera. Pra një njeri i cili ka plot të borën mbushur me vllazni të vrarë, quhet një mbetje e udhbës, edhe bën thirrje për shkatim. Po a di kjo ka një shpjegim tjetër? Po të ishit ju në kuvend. A do të rrini indiferent teksa do t'i ndëgjoje këtë thirrje? Shumë vështirë kisha pas mos me reagu, sidomos në rastin e Salës, në rastin e të madhit Ramush Haradinaj.
unë u preka shumë atë ditë, po hallalli u koft atyre deputetëve që kanë qëndruar gjatë ftoft, sepse provokimi që ka bëu atë ditë Albin Kurti me ata militantat që ka shtyr mbrana, ata të bitë e udbës, mbetjet e udbës, më falni, ka qenë ma ka çu mallin, ma ka kujtu mënyrën se si Rahman Morina Slobodan Miloševići kanë pas infiltru civilët e udbës në kuvendin e Kosovës për me suprimu autonominë e Kosovës me dhunë, ju kujtohet ky momenti. E njëjtë ka qenë skena, po edhe skenari gati se aty ka qenë. Por shikoni këta njerëz, Ramushi, Jasharet, leadershipi PDK-s përgjithësi, përveç që emocioni ja u kanë lënduar shumë, e kanë pjekuninë e madhe politike dhe nuk kanë reaguar me këto provokime të ulta të atyre udbashëve të cilët në një jetë simbioze gjatë kohës e Bizantit deri këtu me siguri ta garantoj që nuk kanë gjak të pastër të shqiptari. Po mbi gjitha kjo ka një shpjegim tjetër, pra këtu shpjegimi kryesor është gjua helmuse e Albin Kurtit, i cili ka mbjell urrëtie të jashtëzakonshme, e ka paralizuar shumë këtë shoqëri, saqë njeri është bind, edhe mos me qenë mbetje udbës, ka plot të tjerë që i ka bind Albin Kurti që po këta meritojnë me pushkatu dhe po këta jasharët nuk e meritojnë me thitharin e Kosovës. Është pra pasojë e gjuhës toksike të Albin Kurtit. Dhe këtë periudhë është një mjaft të lëkundshme në pikpamje të sigurisë. Gjithë këtë kontribut jo të tashëm, por ndër vite, nëse më ta them, që mund ta godas Kosovën me një pasiguri tjetër. Kemi rezervat krizës, kemi institucione, kemi vendime, siç thatë, të rëndësishme që pritet merren edhe në Hag, edhe ky 4 shtatori. Dhe gjithë kjo situatë nuk po prodhon nga mëngjesi ndarë asnjë lajm të mirë. Cila kostoja e gjithë kësaj situate sipas jush? Kostoja është se kostoja politike është. Ndoshta nuk jam shumë agresiv e të më falet qytetari, po jemi shëndru si është një klinik psikiatrike thuajse. A kupton? Që është prej mëngjesit mbrëmje, njerëzit veç që shën negativitet, vetëm gjuhë helmuse toksike, duke u anku se s'kan me pagu faturat të rrymës, dhe në fund të muajit nuk kanë me vlerë ushqim të mjaftueshëm në market. Ti mos e shihni 10-20% i cili ka kriju miliona të vjedh. Po tash është në pyetja 70% e popullatës e cilës ja ka rëndu jetën Albin Kurti me këtë qeverisje. A kupton? Do të koncentru të hollat për mi blez zgjedhjet, do që mi shti ato në investime kapitale me prodhu vende të reja të punës. Kjo është krizë e madhe. Dhe kjo është një predispozicion që pak pasiguri me pas. Siç është kjo me bllokadën e institucioneve, me u derdh njerëz nëpër sheshe, jam sy sheshe dhe me pas edhe zotruna incidente edhe më të mëdha. Prandaj do koka të ftofuna, sa më shumë këto 2-3 javë, me gjaktësi, por pa heqë dorë nga aksioni dhe dinamizmi i opozitbërjes me çmimin e ruajtjes së shtetit. Sepse me 4 shtator në mbesin pa institucione, ky mod nuk quhet shtet. Pra mbi bëhet çesharak në sy të botës. Ndërsa, siç e thash, me 16 rikthehet shpresa. 16. Po shihesh edhe ashtu që jenën pritet jo dhe shumë tjerë natyrisht. Shumë kush Kosovë, po ka edhe shumë kush që po bën kërti në rrjetet sociale kundër zotit Thaçi e tjerë. Duke që ka klim, nëse mund ta them, paniku ashtu. Shiko, janë në panik këta bejtë e bijat e udbës, lirohet Hashim Thaçi dhe ke po i kanë mbush rrjetet sociale me fyrje ndaj Hashim Thaçit, më shumë se sa Daciqit, në fakt me Daciqin këta kalojnë shumë më mirë. Po shqyr që përballë aty në matrapazëve që ndrojnë disa shqiptar të mirë dhe s'kena me liu me pikë shtetin e Kosovës. Kastrati, ne deri tani nga fillimi këtu në 95% nëse mund ta them figurativisht të intervistës biseduam kush ku të akomodohet, nuk biseduam për rëndësinë e Kosovës si shtet në marrëdhënie ndërkombëtare. Konsolidimin e saj që është jetik, që të marrë fund çdo dilemë që shtron fqiu ynë verior, që përfaqëson një kurs fashist hegemon politik edhe më tutje ndaj Kosovës. Situata duket kritike në marrëdhëniet të rrafshin ndërkombëtar për Kosovën, askush nuk e ka në optikën e tij të analizës këtë. Shiko, kam informata të konfirmuara që për shembull Vučići edhe Dodiku kanë jep goxha do miliona për lobime politike për brenda Senatit, Kongresit e administratës Trump. Do të thotë atje korridoret janë të mbushura me lobingje sërbe, ndërsa ne as ambasada nuk funksionon si duhet. Ata merren vetëm çish me akomodu gratë fëmijët e tyre me pas kera në shtëpi me bazen. A kupton? Mos kemi zero diplomaci në pikën 0 jemi, në pikën 0.
Pra jemi në një moment kur ne kemi refuzuar gazin amerikan, kur krejt fshinjet tonë po kyqe, me Maqedoni, me Shqipëri, tash edhe Serbia, e të gjithë, e një grup, një lëm, jemi vendosur në shoqëni që me u izolu në atë baltën ballkanike me trash sa më shumë, dhe kur t'i hapim syt mas 4-5 vite, shohim që kufine në Brez kena me pas kuks dhe atë tjetër ka molizin Rozhaj. E ne kemi mbet duke bë tregti veç me Krushevs edhe me Nish, që atëherë kam na rënë mend që na ka bë Albin Kurti. Prandaj unë nuk kam dyshim që Albin Kurti jo që ka me rapi pushtetit, po kanë me ngresh zhak nga pushteti vetë këta qytetarë të dëshpëruar që kanë punë pushtet. Po çmimi për Kosovën deri atëherë ka më qenë shumë i madh. Pra izolimi është ekstrem dhe nuk rikuperohet brenda 24 orë. Nuk të thotë ty asnjë administrat e Shtetit Bashkuar të Amerikës, okay, shkoj Albin Kurti, hajde tash po rikuperohemi. Jo, se mungon gazi amerikan, mungojnë investimet, mungojnë ato partneritetet strategjike për energjinë që i ka prioritet tash se departamenti e tjera. Pra në rrafshin ndërkombëtar jemi jo në pikën zero, po jemi totalisht të marginalizuar, jemi në periferi në Ballkan dhe kjo është rreziku më i madh kur ti e humb relevancën si shtet në raport me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Nëse Shtetet e Bashkuara të Amerikës një ditë për ditës thonë, okay, we don't need you, s'kem nevojë për ty, e pat puna jote. Çka tregon mos reagimi i komunitetit ndërkombëtar ndaj deklaratave fashiste që dha Vučić para ushtrisë Serbisë, para asaj ushtrie që shkaktoi gjenocid në Jugosllavi, edhe në Kosovë. Nuk reagoi. Nuk reaguan, unë i kuptoj një dimenzion. Nuk çka flet kjo? Çka flet kjo për? A duhet i bëjmë pyetje vetes, çka po ndodh me ne? Në politikën e jashtme. Në atë kurs që po e ndjekim, që po e kultivojmë, e ndërtojmë kështu me radhë. Shiko, po të thoshte dikush, ase ata nuk kanë reagu se mojnë shpresë, që thot populli mojnë ymit që rrëzohet Vučići. Jo, Vučići ka me fitu 100%, kjo është e sigurt, a më dënë. Po i blin vot, ato i ka mediat, për që ta ka shku në zgjedhje. Diskursin e ka me Kosovë për me ngrit pak natyrisht votë nacionaliste atje, edhe me ngrit edhe Albinit gjatë kësaj kohe, se është këta janë të sinkronizuar në këtë dimenzion. Mirë po ata nuk kanë reagu bashkia ndërkombëtare për shkak që mojnë ymit që Vučići ka mërzu për pushtetin. S'po reagojnë sepse siç thash, Kosova po humb relevancën e saj ndërkombëtare me këtë sjellje idioteske të Albin Kurti, me këtë vetë izolim, i cili burimin e ka ideologjik, sepse Albin Kurti është neokomunist dhe nuk e don Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kaq e thjeshtë është. Në këtë situatë kur shteti ka humbur relevancën për marrëdhënie ndërkombëtare, si po e shfrytëzon Serbia për ndërtuar përparësitë e saj që kudo që shkon, kudo që është prezente, marrëdhënie ndërkombëtare, që bëj për defaktorizimin edhe më të madh të Republikës së Kosovës. Gjithkanë, çdo dimenzion, siç e thash që nga lobimi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e thash që kam informuar korridoret i ketë mbushur në Kongres, Senat, administratë. Serbia po fërkënduar. Po, nga mëngjesin darkë. Nga mëngjesin darkë, sepse do thotë ky cirku që bën Albin Kurti me bllokada institucionesh, me çmimin që me i kap komplet institucionet, çmimin e madh po pagun Shteti i Kosovës në marrëdhënie ndërkombëtare. Serbia po avantazhon, po imagjinoni tash Serbia ka blerë disa milion kub gaz të lëngshëm amerikan në këtë kyçe nga qyteti Aleksandropoli në Greqi që vjen ka Maqedonia dhe do të bëjë edhe një kryqëzim të gypave, siç i thojmë ne, për me marr gazin amerikan në Serbi, jo që i duhet, po vetëm hin hatër amerikanëve. Por strategjikisht po punojnë shumë larg, ndërsa ne po izolohemi. Dhe kjo janë mbush trunin disa tru shpërlarve, ja se kemi gazin shtrejt, janë arritje çmime, bla bla bla. Po në fakt baza e refuzimit është i këtyre grupe neokomuniste që kanë me Deona Mihalin, Albin Kurtin, ata në Tiranë etj. A mund të rrezikohet Kosova nga një mësimi e Serbisë nëse Kosova ka raporte të paqëndrueshme politike, diplomatike me Washingtonin? A mund të trimnon Serbinë që të mendojë në njërin prej ditëve, të shfrytëzojë realitetin politik Kosovë, situata të ndryshme, të prodhojë mbase situata që mund të jetë të ngjashme me krimen atje të mposhtme, kështu me radhë. Po, mund ta sulmoj Serbia Kosovën për shkak se Kosova për shkak të Albin Kurtit është komplet e izoluar, nuk e ka më përkryen siç e ka pas përpara në 100%, as SHBA-s as të tjera, por a lejon SHBA-ja edhe të tjerat që të riokupohet Kosova? Jo, ato e dim që jo, që është NATO që e mbron Kosovën, por a përjashtohen skenaret e Krimese,
në veri të Kosovës, ato nuk e preashtoj, sepse Serbia po punon paralelisht në dy drejtime. E para implementimin e autonomisë, pra i ka rifut strukturat e veta nëpër institucione atje, dhe ti nuk e din, nuk mundesh mi monitoru 24 orë se çfarë bojnë ato, se kjo çfarë bën Xhelas Feqa me Ramatim është spektakël, dhe e dyta, në një moment të dopt, çfarë është Kosova, e izoluar, e konfliktuar për shkak të Albin Kurtit me SBA-n dhe me gjysmën e botës, madje marrëdhënie konfliktuale edhe me Shqipërinë, e përçam nga brenda etj. Natyrisht unë nuk e përjashtoj edhe në sulm të tipit të Radojićit në Banjska, por kësaj rrallë në përmasa më të mëdha. Shpresoj që kalojmë në zgjedhjet e reja, sepse po shihet që s'ka precedent konsensual, nxirret Albin Kurti nga pushteti dhe ne i rikuperojmë minimumin me SBA-n, edhe me partnerët tonë strategjik tjerë, e minimumi është siguria. E pastaj këtu për ekonomi e këtu, pasojat Albin Kurtit kena mi bartë edhe një 10 vjetë. Cilin politikan do doje ta shihje në pushtet në Kosovë? Nga gjitha ta, për zotin tha që biseduat me herët, në të prezenca hija ti është dridh, si që tha zotin Kurti, po cilin prej politikanëve tjerë do doje ta shihje në ato tureza ku merren vendime politike për një Kosovë që prodhon stabilitet politik, parashikueshmëri e kështu me radhë. Sepse gjithë transformimi politik ka ndodhur nën parulla që këta janë hajna, këta janë shkatrues dhe tani ku jemi në çfarë situate? Tani jemi në situata ku ka hajni më shumë se kur. I shitët qymyri Maqedonisë së Veriut, që ata me prodhu rrymë me qymyrin tonë, e me na shit neve atë njëtë në rrymë, pa ka hajni më madhe se kjo. Kështu që thonë ata hajnë atë 20 vjeçar, leri këto se janë pollavra, shihet që punu 20 vite, a ka pas ani po ka pas, a ka pas këqërisë po ka pas, për rezultate ka pas, që nga 100 e sa njohje ndërkombëtarisht marrën shkëlqyra me SBA-n e deri te infrastruktura që shihni sot, këto vende të punës janë prodhuar gjatë kohë. Tash Albin Kurti shpërndon vitra, i merr 400 e sa milion, e më shumë të tjera, i shpërndon vitra, i merr qytetare 100 euro, shkon në minimarket, i blen një qese, ato qese janë 90% me produkte serbe, turke, shqipnisë, maqedonisë e tjera, pra të hollat tona, i mbledh Albin Kurti dhe i çon jashtë tregtarit serb, tregtarit turk, tregtarit shqiptar dhe vlerën më të madhe, pra monetare e dërgon jashtë shtetit. Ato vinë dogan, shteti i merr parë kur doganohen, në të vëshën ai marrin kur shkojnë prap kur e blejnë produktin dhe koca shtetit po pasurohet, po kjo kocë e shtetit po shfrytëzohet për mi blej zgjedhjet. E tash lere mos të flasin këta mu për korrupsion e hajni. Kështu që po, një politikan është i cili mund të jap drejtimin e duhur Republikës Kosovës, edhe në kuptimin e parashikueshmërisë, edhe për shkak të lidhjeve të tij të jashtëzakonshme që ka Senat, Kongres, Administrat, edhe për shkak të vendimeve të rënda me peshë që ka marrë sy pa trembur e i palkundur në periudha të rëndësishme historike të vendit 99, 2008 edhe gjatë qeverisjeve të mëvonshme, e kjo është Ramush Haradinaj. Ai lloj politike i të Kosovës, ai lloj tureze, ai lloj partneriteti që kishin me raste të vështirë të arritshme edhe për brenda në kuadër dialogut politik, por një dialog ekzistonte edhe në rrethonat e ndryshme që pati Kosova. Ky dialog është i shkundur, i shkullur tash midis partive politike. Jo, s'ka. Nuk ka mirëbesim askush me asnjërin. Jo, nuk ka, është i shkundur tash, nuk është problemi, nuk është që kemi relacione të shkundura, siç thoni ju, në mes të pozitës dhe opozitës, po edhe brenda opozitës. Prandaj edhe Albin Kurti po shfrytëzon këtë disavantazh të madh për opozitën që është e përçarë dhe avantazh që jep avantazh të madh vetë Albin Kurtit. Ju po shihni rënjet e Kurtit nga një mobilizim i mundshëm i kësaj opozite. Rënje? Rënjet të zotit Kurti nga një mobilizim i mundshëm i kësaj opozite. I mundshëm. Po. Mobilizim i mundshëm, që nuk shifet, po i mundshëm, mobilizim me kondicion, që ka janë lodhë dhe se ke deputatët janë lodhë, se do të me iha 4 zgjedhje, do të me jap lek, kushtojnë kampanjat, nuk është se cili nuk e ka për Kosovë. Ndoshta disa po një pjesë se kanë veç për ulsen e Kuvendit, sepse shohin si vend pune Kuvendit. Është që mentalisht më qenë kogja i fortë, kogja patriot më qëndru kriza financiare, e dim nga rastet të ndryshme që kemi në Kosovë, dhe vështirë është me ikë për ati luksi. Po që se ka një mobilizim të sinqert, unë besoj që shtator ka mundësi me ndodhë, për shkak të 2 data që i përmenda, 4 shtatorit dhe 16 shtatorit, po që se ka një mobilizim të mundshëm, masiv, të jashtëzakonshëm, atëherë po, rënja vjen vetvetiu dhe rifillon në shpresa. Por është pak e vështirë me pas një blok opozitor
të unifikum kur e ke Lumirin edhe Vjosën atë cila ja bëjnë argatin Albin Kurtit. Zoti Kastrati, jemi në fund fare të kësaj interviste, midis optimizmit dhe pritjeve ose pikpamje skeptike që ki për këtë realitet zënd politik, po them, që nga mëngjesin darkë nuk po prodhon momenti kurajimi nxitje. Arsye për ta parë Kosovën jo veç sot për sot, po edhe sot për nesër e për pas nesër. Shiko, mbi të gjitha, shpresa nuk shuhet kurrë. Janë për mi 1000 vjet përpjekje për këtë vend, për më boj pavarur, nuk ka nis Albin Kurti siç mendon ky, po madje nuk ka nis as me Hashim Thaçin 2008, as në 99, po ka nis shumë më herët të datojnë që nga vilajeti e tutje. Por përpjekjet janë shekullore për me ardhur deri te kjo pavarësi dhe nuk heqim dorë nga kjo shumë lehtë, megjithëse disa matrapaz po e marrin ta vendosur kryesisht këtë punën e shtetit si punë lodre, kur ja merr aty në fëmijëve në qerr dhe fillojnë me çojt pse u ke marr lodrën. A kupton? Por nuk është ashtu. Kjo është një trashëgimi e sakrificave të breza ndër shqiptarë, e cila ka kulminuar me luftën shqiptare 99 dhe me shpalljen 2008 të pavarësisë. Tash këta plaçin po Hashim Thaçin, Ramazan Haradinën dhe bashkëpunëtorët e tyre kanë mi pas në për livrat historitë fëmijët e tyre. Pra, po, duhet shteti me çdo çmim ka shpresë sepse ka energji, ka rini të mrekullueshme, po deri tash pse fola me negativitet është se me këtë lloj qeverisje, me këtë lloj sjellje banditeske të Albin pikë pozitive se fole për qeverisin. Po jo, se me këtë sjellje kryek po të lajme transmetojnë njoftime japin qeveria Kurti edhe kjo ndëtyrë për një përpjekje që po jep siç thon këta kuptim sovranitetit në veri Ardian me aksione kështu me radhë. A do t'ja një si merit Kurtit të gjene në veri? E tha i madhi prom, Hashim Thaçi u shliru Kosova 99. Tash këta, çfarë po bëjnë ta burr? Këta po shlirojnë këtë veriun një herë në javë. Ne po banal. Një herë në javë tanë të shku me shliru veriun. U shliru sot të hanën, u shliru të martën, veriu u shliru të mërkurën. Po të shlirohet qytetarët e Kosovës nga fukarallaku, se veriun po e mbrojnë forcat tona, po ta mbrojnë edhe Azia Amerikan, atë dy uniforma me flamur të Amerikës, mjaftojnë që po rrinë që atje në kufi me Serbinë dhe nuk jenë Serbia. A më tënë, se s'po thëmë sa për neve kjo shise dhe na rezistojna, po pak më ndryshe ishin, jo pak më ndryshe, po shumë më ndryshe. Prandaj, nuk bëhet kjo banalitet u shliru veri u çdo të hone e çdo të marte. A më tënë. Po do të mjë perspektivë zhvillimore me shliru qytetarin nga fukarallaku. Mja këty dignitetin e jetës, mos me pagu rrim 50, 60, 70 euro në pikë të verës. E mja për qymyri Maqedonisë, tonin, e aja me qymyri tonin me nashit rrim e neve. Pro, e qa me folën diçka perspektivë pozitive për këtë qeverisje? Po, me pincet nuk po arrim me nxjerr asnjë gjë pozitive. Po, haj po ta nxjerri. Nivelin e zbavitjes na ka ngrit, për që janë orë këta. Si? Nivelin e zbavitjes na ka ngrit, na shtin me kesh shumë. Do thot kur shef figura si Dimal Bosha, si Armesha Kryziu, si Lalloshi, si Gërvalla, si Albulina Haxhiu, sidomos Xhelali, Svesla e tjera, me të vërtet ky Bahtiri e tjera bëjnë me qesh. Kështu që po, kjo është vetëm një aspekt pozitiv që nivelin e humorit e ka ngrit zbavitjen. Falenderoj. Faleminderit juve për kohën që ishim me mua. Faleminderit shumë. Lutem. Ky emision mundësohet nga ISP Broadcast.